Kryegjyshi botror i Bektashinjve Haxhi Dede Edmond Brahimaj shtrojftar me rastin e muajit Ramazanit për besimtarët nga politika, media dhe arti. Kryegjyshi theksoi mesazhin se ky muaj fton njerëzimin për më shumë dashuri dhe harmoni. Ai kërkoi më shumë paqe dhe mirësi mes besimtarëve dhe shoqërisë. Mirë se keni ardhur në këtë sofër të Bektashive, e këtë ditë shenjë të lindjes së Ramazanit, i cili dha jetën për të vërtetën, për dashurinë, për paqen, për mirësinë njerëzore. Ju uroj gëzuar, ju paqja me jetë gjatë gjithëve, faleminderit për respekt dhe për dashurinë që tregoni, për njëri tretin, po edhe për të gjithë njerëzit kudo që janë, kemi dashuri, paqe dhe mirësi. Qofshi dritë e Zotit na bekon gjithëve. Amin. Në këtë darkë ishte e ftuar dhe presidenti Ilir Meta, i cili tha se sakrifica e agjërimit duhet na bëjë të reflektojmë dhe kemi mirë kuptim edhe më të madh. Agjërim të lehtë dhe të pranuar për të gjithë besimtarët. Sakrificat e tyre le të na ndihmojnë të gjithë për të reflektuar më shumë, për të bashkëpunuar dhe mirë kuptuar me një tjetrin akoma më shumë për të mirën e përbashkët. Dhe me këtë rast edhe 100 vite të tjera, 100 pranvera të tjera për Babamondin, i cili ka patur 60 vjetorin në këto vite. Faleminderit. Babamondi e ka kthyer në traditë shtrimin e iftarit gjatë muajit Ramazanit. Edhe ceremonia e SHN-s ishte pjesë e kësaj tradite.